Patoku, një nga destinacionet më të frekuentuara të turistëve vendas dhe të huaj, njihet për plazhet e bukura dhe prodhimet e detit, por pas këtij peisazhi të qetë e të bukur, fshihet historia e një njeriu që i ka dhënë formë këtij vendi për dekada me radhë. Zef Hulaj, prej 30 vitesh, ushtron aktivitetin e tij në këtë zonë, duke kombinuar pasionin për gjuetinë dhe talentin për gatimin e peshkut. Çdo ditë, ai ofron për klientët e tij shijen më të veçantë të Patokut, duke ruajtur freskinë dhe cilësinë e peshkut që ai e siguron dhe e gatuan vetë. E bajmë edhe skuqën, e bajmë edhe në furrë, është e bajmë edhe, edhe tavë peshkut, bajmë edhe tavë njalash, me oriz, bajmë edhe tavë me perime, po për momentin na simas kërkesave klientave, tash po bajmë një levrek, një kotë, në zgarë. Mas të në tyre, kam një klient që aty më ka kërku, më ka kërku këto. Që bajmë, këtu kam ba dy levrek, kam ba pak gaforre, pak ngjal, për kënaqësinë atij klienti që e ka kërku. Kjo është buka tradicionale që ne e gatujmë. Ata e marrim e bajmë me vaj, masi e ziejmë mirë kështu, e ftofim se ajo ngurtësohet ba shumë e fortë, e fusim në ujë edhe derdhet zbutet ajo, masi e fusim në ujë, tash kjo është gjizë, përgatitet buka e misit, me gjizë, me domate, me kastravet, me karota, me rigon, me vaj ullini dhe pastaj serviret që shumë miq nga Kosova i thonë i picë shqiptare. Për Zefin suksesi nuk matet vetëm me numrin e turistëve, por dhe me përvojën që u ofron atyre, shijen autentike, peshkun e freskët dhe histori nga jeta e zonës së Patokut. Laguna e Patokut vetë fjala Patok vjen nga fjala pat. Patoku emrin e ka marrë Patok pse ku pse këtu ka pas shumë shpend. Mes tyre kanë qenë dhe patat. Dhe gjuetarë të ndryshëm që delshin për gjueti, ça vrave sot vrava i pat, po ti vrava i patok. Pata Patoku dhe me emri Patok. Prej shumicë patave që ka pas këtu, Patoku ka qenë një zonë e virgjër, e pashfrytëzume, ma në fund me një sekretar i parë në Krujë, Tahir Minxhozi, me paru me dhe në kohën e partisë kur Kromi ishte çapë në bllokadën, kishte dalë në lashtë dhe e i shkarkonte të gjitha rimorket i stakonte dhe bani këtë rrugën e Patokut sepse deti shkoi duke u largua dhe e la këtë brezin ku ndodhemi ne tash në Patok dhe e la këtë brezin në Ramë. Dhe për ta bërë një plazh për rrethin e Krujës, sekretari i parë e quajti të arsyeshme dhe ndërtoi këtë rrugën që vijmë sot nga Fushkuqja deri në Patok e ndërtoi ai me aty. Këtu ka qenë Patoku, ka qenë një plazh shumë i mrekullueshëm. Aty ka pas kamp pionierëve që nxënësit e dalluar jepshin fletë nerit e vishin e boshin 15 ditë. Plazh kishte punëtorë të dalluar që në malet e ndryshme u jepshin edhe këtu ka qenë dhe kampi i pionierëve etj. Me ardhjen e demokracisë U shpërba Patoku, siç çdo gjë në Shqipëri, e këtu mbijetun do njerëz që ishin venali, që kishin gjujt peshkun, do peshkatar që merreshin me peshkun, dhe Patoku shquhet shumë për çështjen e peshkut. Pse shquhet për peshkun? Patoku ka dy lumenj të fuqishëm me ujna të amla që derdhen në det. Ishmi Lana, lumi Droja knej, knej lumi Matit, ma vonë vjen Drini ma përtej, dhe gryka e Patokut, lu ujti përpara plazhit Patokut, nuk ka komplet i kripun, është gjysë i kripun, sepse përzihet me ujnat e amla. Dhe peshku që jeton në, me ujnat gjysë të amla dhe gjysë kripuna, është shumë i shijshëm. 30 vite pasioni, përkushtimi dhe dashuria për detin e Patokut e bëjnë Zef Hulajn një nga ikonat e kësaj zone, Një shembull se si tradita dhe pasioni mund të kthehen në një histori suksesi që preket dhe ndihet nga çdo turist.